kemi portfolio për një festival super interesant dhe shumë të bukur. Gjithata që patën mundësi ta shijonin në datat 12, 13 dhe 14 tek reja e Tiranës, e kanë të qartë për çfarë po flasim. Po flasim për një festival të jazzit dhe bluesit. Po, Gjun Miri Jazz and Blues ka bërë bashkë dashamirës muzikës jazz dhe blues. Tani tre mbrëmjet në kryeqytet pasohen nga dy mbrëmje tjera. Sonte edhe nesër tek Pedonalia e Korçës në orën 20 zhvendoset atje Gjun Miri Jazz and Blues Festival me një sunim të qartë përveç se të dhuroj mbrëmje të bukura, po për të promovuar figurën e Gjun Milit si e vetmja ulisse që shqiptar kam historinë botërore muzikës jazz edhe blues, duke bërë kështu edhe pjesë të trashëgimisë kulturore dhe artistike të Shqipërisë. Aspasiana e njëjti program, e njëjta atmosferë që përpiqet të bëjë një lloj xhiroje në dy prej qyteteve më të frekuentuara të vendit. Ka vetëm një ndryshim në fakt, po, sepse në Korçë kemi pjesëmarrjen e Big Band Jazz nga Seleniku, nga Konservatori i Selenikut, janë 17 muzikantë të rinj. Ky është i vetmi ndryshim edherisi që kemi për Korçën, okay, raport me Tiranën, me grupet që kemi patur këtu. Atmosfera ka qenë në njerëz e konçme, ka qenë përtej pritshmërime tona, tona si organizator. Më mirë se që ishte para se mendoja se ishte. Do të ishte vetë vendi sepse Baça e Res të krijon një lloj atmosfere shumë të ngrohtë. Por edhe muzikantët ishin shqiptarë edhe të huaj, sepse kanë qenë disa grupe shqiptare edhe të huaj, kanë patur edhe një socializim edhe me me publikun edhe me diskutime. Se mundson edhe ambientin. Rrisia e vet Gjon Milit është fakti që futet teknika e improvisimit jamit. Që që kanë qënë shumë pjesë që janë performuar, qoftë edhe nga dy këngëtarë që kanë qënë dhe moderator, Stenaldo dhe Elona Islame që unë i përshëndes, kanë qënë pa prova fare. Që që kjo e ka edhe një dhe karakteristike dhe një dhe veçanësie pjesës festivalit. Këtë ka të bukur muzika jazz, që edhe ju e keni implementuar si element dhe e keni mshuar në këtë.